në eliminatore kam qenë disi pa fat, por edhe unë e prez, do më thonë, që të kontribuoj edhe me gola, sepse edhe ndeshje, besoj se kam bërë më të mirë, edhe gjithmonë jam munduar të bëj më të mirë. Do vazhdoj të bëj më të mirë në fush, edhe pse pres që fati të më kthehet edhe me golat. Dhe uroj të ndodhi sa më shpejt. Futbolli i tillë është dhe duhet pranuar. Normalisht çunat janë jemi folur me njëri tjetrin, janë mbledhur gjithë. Dhe ndeshja e Izraelit është perfekte për të ndryshuar situatën, sepse futbolli gjithmonë të jep shanse dhe kjo shansë janë më i mirë për të bërë mirë. Unë mblodhëm edhe folëm edhe ndoshta edhe kjo ishte domethënë thelbi i bisedës se ka pak eufori tek ne. Duhet jemi më agresiv, më t'japim më shumë mundësive tona që kemi për të kthyer përsëri në rezultatet pozitive. Edhe siç e tha Sokoli, ishte kjo ndeshje me Izraelin është një ndeshje shumë e bukur për të bërë kthesën edhe për të kthyer përsëri në rezultatet pozitive, edhe për ta kapur përsëri gjendjen në dorë,